Me gjithë nërprejën e përkoshme të rejshjeve, situata vazhdon të jetë problematike në zonën fushore të nënshkodrës, por dhe në lagjet periferike të qytetit, kjo përshka të vazhdimit të shkarkimeve të detyruara nga hidrocentrali i vautë dhejës, rritjës nivelit të liqeni të shkodrës, si dhe prurive të shumëta të lumeve që rrëthojnë këtë qytet. Êshtë ora 10 e ditës sotme dhe lumit puna i duen vetëm 10 cm për të vërshuar mbi pedonale në hyre të qytetit të shkodrës. Rritja nivelit të liqenit të Shkodrës dhe Lumit Buna ka përmbytur një numër të malbanesash në lagjet periferike të qytetit të Shkodrës, prej ku të janë evakuuar me shumë se 200 persona. Por situata vazhdo të jetë rënduar në komunat e anës e malit, vilipojës dhe të dajqit, komuna këto që po izolohen me shpejtësi për shkak të nivelit të lartë të ujrave. Edhe gjatë ditë sot me rruga automullësike që shkon të komunës e dajqit është embulluar nga uj dhe në të mund të futesh vetë mendime në automjeteve të larta. Ashtu si dhe në përmbytjet e fillim vitit, Komuna Adajqit vazhdo në të jetë më rezikuara nga përmbytjet, kjo përshka të vënesës për riafësimin e plodhë në kote arginaturave që u dëmtuan rënd gjatë përmbytjeve masive të këti fillim viti. Situatër në fshatin të razjat, sot që flasim, nuk ka fshati uj. Arginatura ashtu të ba, por nuk ka shkunat kote, dhe në thandë redhen në kjo punë. Punimet kanë fillu me vënesë, ta kanë fillu në të tërë, të tërë është vjeshtë, edhe reshet janë më denë, si më thane, u do të më bo qysh herë, qysh të tërë, ose gushtë, që si kishtë rezultat puna. Shpresojmë që si ishala më në koha mirë edhe prurirët janë më të vogla dhe shpresojmë ta kalemë si do atënë. Ndërkohë, disa prej banorëve të nënshkodrës po ankohen për faktin se sipas tyre strukturat e emergjencave nuk po vinë në ndihmë në kohën e durr. Unë jam banor e fshatit Trosh, komunë Bërdic. Jam tash 4 ditë në ujë, as ka kush më, më interesu për këtë punë, as pasha i sën ton materiali më ka me të mren, të dal në përujë me dy fëmijë, të se ka marr veten ala për i përmbytjes tjetër. Qi më ka shku dam çdo gjë, tash prapë kam të shkuar ndaj mallit. Si pas të dhëna vizurtare, tashme në Shkodër janë përmbytur më shumë se 3.000 hektar tokë bujësore, si dhe gjëndën të rëthuar nga uji më shumë se 250 banesa, por të rezikuar nga përmbytjet janë dhe në stacionit elektrike, shkollat, si dhe ujësjelsit e zonës e në Shkodërës. Ujrat kanë rëthuar tashme edhe në tërtesin ujësjelsit që furnizon një pjesë të malë të fshatrave të komunës e Velipojës. Prej 5 ditësh është vëshirësuar edhe lëvizja drejt komunës e Velipojës, kjo sepse uj ka vërshuar në birrug në i lartësi prej më shumë se 50 cm. Por me gjithë rezikëmërin e lartë që paracet lëvizja automjeteve në përket aks të rëndësishëm rrugor, në gjatë ditës sësot me këtu vërej mungesa a plotë e uniforma blutë të policijës për të drejtuar lëvizjën e automjeteve. Për zërin e Amerikës nga në shkodra pëllumësullo.